Shoqata Kulturore Visioni M përpara Qendrës për Kulturë në Tetovë për të dytin vit radhazi realizoi projektin me temë Edhe një tull tjetër në mur. Qëllimi i këtij projekti është sensibilizimi i shoqërisë për të njohur me kushtet të rënda në arsimin shqip. Sipas kësaj shoqate, kushtet e objekteve në shkollat shqipe në të cilët mësojnë nxënësit shqiptar janë të rënda, ndërsa gabimet gjuhësore dhe historike në librat shkollor, mos respektimi i mësimdhënësve, si dhe emërimi i emrave të shkollave në gjuhën shqipe kanë përcjell në vazhdimsi shkollën shqipe. I gjithë qëllimi i këtij projekti është sensibilizimi i shoqërisë për të njohur me kushtet e këqija në arsim, siç janë mos rregullimi i shkollave, gabimet në librat shkollor dhe mos respektimi i mësuesve ashtu siç duhet të respektohen mësuesit dhe emnimi i emrave të shkollave në gjuhën shqipe. Ky projekt shpresojmë të vazhdojë edhe vite të tjera me radhë. Ndryshe shoqata kulturore Visioni M nga Tetova në vazhdimsi është të marrë me organizimin e aktiviteteve të ndryshme në fusha të ndryshme të veprimtarisë shoqërore gjithmonë në shërbim të shoqërisë.